prap se prap e dojsha qmendurisht edhe dashnin që skom mujt me ja dhan nanes ja dhajsha asaj. Mas shumë vujtjeve si jetim pa nanen, thash me veten, po... Jom një djal 28 vjeqar nga qyteti i Kamenicës, por jetoj dhe punoj në Prishtin. I rritun jetim pa nanen. Para 3 viteve jom njoftu për mes Facebookut me një qik nga Gjilani. Kem fol një ko veç për mes telefonit, pas pak dite vendosum mutaku live, por un as një foto të saj nuk e kam pa, veç qka kem fol. E lam mutaku në Gjilan të stacioni e autobusav. Un nuk e disha as qysh doket ajo qika. Jom ul në stacion edhe po pres. Pas pak peshon një qik tu ec, po thom me veten o zot po e bukur, pa e dit se osht ajo që une po e pres. Po afrohet dhe po me thot, ej une jom kaltrina. Meta pa fjal, un njoftum edhe po ecim drejt spitalit edhe po nalmi të një pjes e pa frekuentushme shumë prej njerëzve. Aty është një mbuloj edhe do shkale, aty jemi ule edhe po njoftohemi ma shumë njani me tjetrin. Për heret e pare në jetën tem fillova me u dashuru. Kaloj ajo dite si dita ma e lumtur në jetën tem. Gjdo moment tu majt kontakt me atë qiken. Shumë shpejt erdh momenti tjetër me u taku prav. Une dojsha lidhjen ton me kuptu krejt njerëzit, por ajo qika jo. Prap se prap na ja kaloqim shumë mirë mes vete, por ajo asnjëherë nuk ka dasht une me e njoft ata ma shumë se qaq. Sa herë e kam pyt pse, ajo m'ka than, jo thjesht s'jom e gatshme. Me kalimin e kohes kem fillu me shku edhe ne motel me te, jemi kan njerëzit ma të dashurum njani me tjetrin. Unë dojsha me dit kush është kjo qika që jom dashuru netë, asnjëherë nuk me ka tregu. Kem vazhdu kështu lidhjen afër një viti, por me kalimin e kohes me ka pengu ky sen. Kam vazhdu mi ba presion, kush je, ku jeton, qa han e qa pin, por si gjdo her asni përgjigje, po si kan dal lotet sa her i kam ba presion. Prap se prap e dojsha qmendurisht, edhe dashnin që skom mujt me ja dhan nanes ja dhajsha asaj. Mas shumë vujtjeve si jetim pa nanen, thash me veten, po vin dit të mira edhe për mu. E dojshim shumë njani tjetrin, por unë asnjëherë pa e dit kush është kjo qika. Gjdo herë une me pytjet e njejta, po du me të njoftu me të shpis. Ajo me thojke, jo s'jom e gatshme. Kem fillu mu grind për qitem edhe fillojke me kaj. Zemra më dhimke. Me kalimin e kohes grindjet u bonen të përdiqme, por prap shpirti me dhimke për te. E dojsha që me ndurisht ama edhe ajo mu, ama ata gjdo her e ka munu diqka. Asnjëherë sunda prej meje pa lot edhe fillova me u lodh prej kësaj gjendje. Sa her kem dal kohen e fundit ajo gjith ishte me lodh. Edhe një nat po i thom une, s'po muj ma kështu, s'po muj. Krejt qka mora prej sa i jon këto fjal, besom që ki me mungu shumë edhe pse sta kam shprej asnjëherë, dije që ki me mungu shumë. Me falë për gjithë shka, me falë shumë loqkë, të du shumë. Asnjëherë mos me haro se asune asnjëherë s'kam me të haru. Të kom dasht e të du. Kur ma nuk e pash. Kalun 3 vjetë pa të ama s'kalun as edhe një natë pa më dalë lotë për të. Krejt qka kisha dasht me ditë është që a je mirë dikun dhe e lumtur, se unë jo pa ty.